por pak fëmijë nuk po bëjnë vetëm kohëve të sotme. Edhe në kapërcyellin e viteve 90, ka pasur hezitim për të sjellë në jetë shumë fëmijë. Vjollca Mezini është një nga shumë gratë e brezit të saj që ka lindur dy fëmijë, edhe pse dëshirën e ka pasur për të paktën dy fishin e këtij numri, por rrethanat e kushtëzuan që të merrte këtë vendim. Dëshira ime që është shumë e madhe për të patur dhe fëmijë të tjerë, por thjesht unë djalin e kam të lindur në 89-ën dhe mbas 90-s erdhi një periudhë shumë tranzite, shumë rëmullra, shumë emigrimi dhe të gjitha këto detyruan që ne të prisnim ardhjen e fëmijëve të tjerë sepse që emigrimi, të fillosh një jetë të re, kemi jetuar 20 vjet në Greqi, do desha të paktën 4.